bërë zgjedhjeve aty ku janë marrë masa të reja për votimin elektronik në tre bashkitë, bashkinë Elbasanit, të Vorës dhe të Kamzës. Do të lidhemi menjëherë me kolegen e Siona Konomi, e cila do të na tregojë pikërisht për këto masa të reja. Përshëndetje Siona. Siona, më dëgjon? Ju dëgjoj. Atëherë, bëhet fjalë për këto tre bashki në të cilët do në zgjedhjet e 14 maj do të votohet elektronikisht. Për cilat janë masat që ka ndërmarrë KQZ-ja, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, në rast se nuk do të funksionojë pikërisht votimi elektronik? Për herë të parë, votuesit në bashkinë e Elbasanit dhe të Kamzës dhe për herë dytë të Vorës, sepse ata ka pasur një eksperiencë të mëhershme për votimin elektronik, nuk do të kryejmë votimin manual siç do të bëjnë në gjithë Shqipërinë, por do të votohet në mënyrë elektronike, edhe numërimi po ashtu do të jetë automatik përmes teknologjisë. Gjithsesi, teknologjia sa është e mirë dhe ka avantazhe, aq mund të ketë edhe të papritura, mund të ketë dështime të pjesëshme të sistemit, mund të ketë ikjet energjisë elektrike, mund të ketë mos punim të pajisjeve. Për këtë gjë, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve sapo ka marrë një vendim për të printuar 10% të fletëve të votimit. Do të thotë që në Elbasan, në Vorë dhe në Kamës, nëse në një pjesë caktuar dështon votimi përmes teknologjisë, do të printohen, do të jenë gatë të printuara fletë votimi, të cilat do të përdoren në rast se do të kalohet në votimin manual apo tradicional. Bëhet fjalë në total për 40.000 fletë votimi për kandidatet për kryetar bashkie dhe 40.000 fletë votimit të tjera për garën për këshillin bashkiak, në mënyrë që asnjë votues për fat teknologjisë të mos ngel pa shprehur mundësinë e tij të vullnetit të tij në 14 maj. Gjithsesi, është vetëm 10% e fletëve e printuar dhe është marrë vendim vetëm për 10%, çfarë thotë që nëse teknologjia për një arsye të caktuar dështon nivel qarku, atëherë zgjedhjet do duhet të përsëriten. Pra ky 10% është rezervë vetëm për një problem të vogël apo sporadik dhe të kufizuar që mund të kemë pajisjet. Kjo do të thotë që garancia është po të masa është paraprake, por garancia nuk është në 100% për një funksionim të plot të këtij sistemi. Pra, nëse teknologjia dështolla të ditë, nuk ka fletë votimi për të bërë për të gjithë votimin me letër tradicional. Do të duhet të përsëriten zgjedhjet nëse dështon në nivel të gjerë pajisjet teknologjike.